Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Jam i përsëri së bashku edhe me një tjetër recetë pa pjekje. Sot do të përgatisim kadaif në gota me sherbet dhe me 2 krema të mrekullueshme. Vazhdojmë me recetën. Fillimisht në një tenxhere do të shtojmë 75 gram gjalp. Presim një herë në zjarr mesatar derisa gjalpi të shkrihet tërësisht. Dhe tani pasi gjalpi shkrihet tërësisht, vazhdojmë me shtojmë kadaifin. Në total, unë po përdor 300 gram kadaif, por ju mund të shtoni kadaif sipas nevojave të juaja. Tani, në zjarr mesatar, do ta skuqim kadaifin për 7-8 minuta, derisa të na merr një ngjyrë të kuqend. Mund edhe ta pjekni në furrë, por gjatë pjekjes në furrë do t'ju merr më shumë kohë. Unë gjithmonë preferoj që ta skuq në tigan, më shpejt, më lehtë. Dhe pas dikun 7-8 minutave në zjarr mesatar, kadaifi është gati. Sot kadaifin unë do ta shërbej në gota, por ju mund ta bëni edhe në një tepsi më të madhe nëse keni dëshirë. Mua më pëlqen më shumë kështu në gota dhe shërbej fiks për një person një gotë. Kështu duken pasi e kemi renditur kadaifin në gota. Unë pëlqej që tek kjo ëmbëlsirë të shtoj edhe pak sherbet. Shërbetin e kam përgatitur një gotë sheqer me një gotë ujë dhe e kam zier për 7 minuta. Shërbeti është i ftoftë, kadaifi është i nxehtë. Mund ta linjonesh pjesën e shërbetit, por mua më pëlqen më shumë kur ishte sherbet. Vazhdojmë ta përgatisim kremin. Në një tenxhere më të madhe do të shtojmë 600 ml me qumësht. Pasi e shtojmë qumshtin, vazhdojmë që ta shtojmë sheqerin. Sheqerin mund ta përshtatni gjithmonë sipas shijeve të juaja. Unë po shtoj 5 lugë gjelle me sheqer. Vazhdojmë që të shtojmë 2 lugë gjelle me miell, si dhe 2 lugë gjelle me nishiste. Tek kremi duhet që të shtojmë edhe 3 të kuqe të vezës. Pak aromë vanilje, mund të shtoni vanilë sheqer, nëse nuk keni vanilje aromë. Përzijem mirë dhe vazhdojmë në zjerje. Në zjarr mesatar do ta zijem kremin për 5-6 minuta derisa të fitoj trashësinë e dëshiruar. Qëndroni afër sepse do të trashet shpejt. Kremi është zier, është trashur mjaftueshëm, menjëherë e largojmë nga zjarri. Kremi valit zehtë do të shtojmë 75 gram gjalp. Përzijem derisa gjalpi të shkrihet tërësisht tek kremi. Pasi përzijem mirë dhe gjalpi shkrihet, vazhdojmë që brenda të shtojmë 150 ml krem pana për ëmbëlsira ose hoplla. Përzijem edhe një herë derisa të lidhen gjitha produktet brenda dhe njërin krem e kemi gati. Në këtë ëmbëlsirë do të përgatisim 2 krema. Tani, me kremin që përgatitëm, vazhdojmë t'i mbushim kupat e kadaifit, por do të lëm vend këtu edhe për kremin tjetër tani. Vazhdojmë kështu, derisa të përfundojmë me gjitha gotat. Dhe tani kremi i fundit. Në një enë të madhe do të shtojmë 250 ml krem pana për ëmbëlsira direkt nga frigoriferi. Shtojmë edhe një lugë gjelle sheqer pluhur. E rrahim me mikser për 3 minuta derisa të formohet një krem i trash. Pasi kremi të trashet, brenda do të shtojmë 200 gram krem djathi. Përzijem edhe një herë me mikser. Tani, mbi secilën gotë, shtojmë pak nga kremi i cheesecake-ut. Ne shtypim kështu. Me pak kadaif të mbetur, do t'i dekorojmë sipër në mes, që të ndallohet se çfarë ëmbëlsire kemi gatuar. Dekorimin do ta përfundoj me pak fëstëk të bluar. Dhe ëmbëlsirat i kemi gati. Gjithçka duhet që të bëjmë është që të presim dikon 30 minuta që të ftofen në frigorifer dhe janë të gatshme për të vazhduar dhe për t'i shijuar.